Në Brigjet Shqiptare do të vendoset një post kufitare e lëvizshme për të lehtësuar hyrjen e shtetasve të huaj që mbërrin në territorin ton me mjete lundruese apo të shtetasve shqiptar që duan të dalin në mesdhe pa që nevoja të paraqiten në portet e vendit ton. Lajmin e bëri të ditur ministri Brendshëm Bledi Çuçi, teksa ishte në Durrës në ceremoninë e dorëzimit të 5 varkave të reja të patrullimit dhe 2 pajisjeve të survejimit me teknologji të lartë për ruajtjen e kufirit të financuara nga Bashkimi Evropian përmes programit IPA. Një lajm i mirë për gjithë lundërtarët dhe përdorusit e detit që duan të vinë në Shqipëri dhe që duan të dalin nga Shqipëria për të shijuar brigjet e Mesdheut, ne do të vendosim në brigjet shqiptare një post kufitare lëvise në mënyrë që çdo mjet lundrus që do të hyjë në Shqipëri nuk ka nevojë të shkojë në një nga tre portet kufitare që ka Shqipëria, por mjafton të lajmërojë në pikën ku është dhe do vi vetë mjeti i kufirit për të marë dhe për të bërë gjithë procedurat e hyrjes në territorin e Shqipërisë. Imagjinoni, përballë Drimadhësit, një plazh në Dhërmi, shumë i populluar, ndodhet ishulli i Otonit, dhe një njeri që do të vijë nga Otoni edhe për të shijuar një drek në Drimadhës, ku largësia me një mjet motorik normal nuk është më shumë se 30-40 minuta, do dëdurohe të shkonte në Sarand, të merte vullin e hyrjes në Shqipëri dhe pastaj të vinte në Drimadhës. Të hante drekën dhe pastaj nga Drimadhës të shkonte prapë në Sarand, të të kthehej në Otoni. Projekti EU for Safe for Albania ka nisur në shkurt të 2020-s dhe synon të mbështesë dhe të promovojë më tej përpjekjet e autoriteteve tona kombëtare në fushën e menaxhimit të migracionit dhe të kufirit.